And now I've been accused of working for Russia. It's interesting. Ju jeni akuzuar thotë që punonë për Rusin. Ku akuzo? Various news portals, Tema Gazeta, Tema, Alp News, Lexo.al. Alp News, Tema, Gazeta de Pushtetit. All the media, no authorities. Vetëm media. No, just the media, just the media. Just media. Uh-huh. What was interesting was no one has attacked what I said. No one has said, no, that's not true. They have tried to discredit me. A nuk sulmuar atë që ju fat, se po ndihmojmë pagaritën, por atë, domethënë, thjesht direkt që nuk u mor me përmbajtjen e raportimit që bëri, po. E fjalëve të Alisës për atë. Në fakt unë dua të shtoj, nëse mbase gabohem, më duket se edhe zoti Alfred Peza kishte bërë një etiketim të tillë ndaj Alisës. Megjithatë duhet konfirmuar se me Demek kjo s'ka si të ndodhi ndryshe. Kjo është pikërisht punon për Rusin. Megjithatë duhet konfirmuar si pretendim, e dëgjova si fjalë. Even today they've published Mero Baze has published where he's directly said I am working for the Russian state. Mero Baze sot në një editorial kishte shkruar se në fakt Alice punon për një për Rusin, për një media ruse.